Plani franco-german është në drejtimin e duhur, ka deklaruar kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili theksoi se nuk e ka refuzuar një propozim të till, por ka adresuar vërejtit e tij. Sipas Kurtit, është Serbia ajo që e ka refuzuar këtë plan dhe ndaj po nxit trazira në veri. Pra ata kanë refuzuar planin. Ata kanë refuzuar këtë propozim. Dhe tash i bëjnë këto drama që nuk duhet të shëndrohen në tragedi për ta maskuar refuzimin. Ne kemi parë si hap në drejtimin e duhur me qenë sa aty konceptet, nocionet që përdoren janë vlera. Për dallim prej dakordimeve të mëhershme që ishin përbrenda, le ta quajmë ideologjisë së zgjidhjes problemeve. Ku thuhej që Kosova e ka këtë problem shumë të veçantë në veri të Mitrovicës, kam vërejtjet e mia, ua kam thënë edhe atyre vërejtjet e mia, kritikat e mia, mirë po, unë nuk e kam kundërshtuar. Kurti tha se deri më 18 gusht të këtij viti nuk ka patur dialog për marrëveshje me Serbinë. Deri me datën 18 gusht nuk kemi pasur dialog për marrëveshje. 18 gusht, pika e parë ka qenë korniza e përgjithshme e marrëveshjes. Pika e dytë çështja aktuale. Me 9 shtator, pra ende pa u bërë një muaj pas këtij takimi, patën ardhur në zyrën time këtu e më pastaj shkuan edhe në Beograd, përfaqësuesit këshilltarët e lartë të kancelarit Scholz dhe të presidentit Macron. Lidhur me vendimin për targat, Kurti ka thënë se asnjë veprim i qeverisë nuk ka qenë befasi për zyrtarët amerikan dhe evropian. Asnjë veprim i joni nuk e ka befasuar asnjë zyrtar amerikan. Asnjë zyrtar evropian. Ne jemi në kontakt në komunikim të vazhdueshëm me ta. I pyetur për asociacionin e komunave serbe në Kosovë, Kurti theksoi se ka 9 vite që kthehen të njëjtën përgjigje dhe se nuk ka asgjë të re për të thënë.